Unë mendoj që pushteti politik po dhe shoqënia jonë, jo vetëm që i ka tentu të gjitha urat e komunikimit dhe të gjitha urat e ofrimit të asoj cilin e kërkon Bashkimi Evropian, për gjitha fushat, gjitha kërkesat, gjitha standardet, gjitha harmonizimet, gjitha legislacionit, po dhe shoqënia jonë o ka të regu që është një prej shoqënive më përperindimore, në përgjithsi kombi shqiptare dhe etnia shqiptare, është prej kombeve dhe etnive më pro-evropiane në gjithë Ballkanin. Pra me dominim absolut ose me shumicë absolute. Dhe kjo duke pas edhe rëndësinë strategjike të futjes së shteteve shqiptare ose me shumicë shqiptare në Bashkimin Evropian si bosht i stabilitetit dhe i paqes së fatgjate në Ballkan. Fakt popullata etnia shqiptare dhe kombi shqiptar dhe shtetet shqiptare dhe shtetit madh sërb, atër kjo pa dyshim që është një, do të ishte një interes strategjik që Bashkimi Evropian të mos e qoj dëm investimin 22-23 vjeqar e besan me shiku dhe me Bosnjë në shkon edhe ofër 30 vjeqar të investimit në ngritjen e kapaciteteve të një shtetit dhe të një shoqërie shumë pro-evropiane në të gjitha elementet e saj, identifikues politik dhe social.